tik-tok, tik-tok. Tong, unë jam Santiana, kjo është intervista ime 60 sekonde për privé, i shola nuk më keni ngusë nëjë sanë shumë. Qka do ndryshoj në 6 muajt e fundit jetës të ndë? Nuk isha shkun mes univers. Se? I kam arsyet e mia. I merr vesh ma punë. Ma shumë me hile ta bënë në Miss Univers dhe në She's on Top. Miss Univers. Kusht i ka acaru nervat së fundmi? Qeni jam. Fatin e jetës, a e ki gjetë? E kum gjetë. A ma shumë të shkojnë emoji i flakës apo i tornadës? Tornado i përzim me flakë, edhe ma i rrezikshëm. Sa të ka pagullu izi për klipin? Pip! S'moj me t'kallzu atë. A ke kjara aty? Jo, veç kena full me kamer me kjara. Mos pa hiri gjelëzaj? Pak po. Gjakov, qka po flitet për ty? Gjatë qka. Gjatë po folë për mushë, qërë që folë. Dhe sytë më i mirë? Pas tërtia. Po a e ma i keq? Jam shumë temperamente. Libri fundi që ke lexu? Osho, mbi femrën. Kujt i thumë falë sot? Krejt njerëzve që ja kumë botë pa drejt në herë. Femra me e bukur shqiptare? Adrola Dushi. Sot famë shumë gjendën i mboxin tënë të mesajat? Asë një përveç Luizi që ma ka buri pas historie. Po, tu të kanë me shkru, a? Tutën. Mesatarisht, një mardhënje seksuali jotja sas gjatë në minuta? Pip! Na e kena pip, po një tube qesën përgjigje, në kështu që... Sko përgjigje, nuk mojë me folë. 10, 20, 30. Osh dikush për mazë, vetë me ato, jo mu.